A i ke kushtet aty ku ti ndodhesh për të marrë ndonjë nga qytetarët që ndodhen pranë newbornit, ku po realizojnë edhe foto, për t'i marrë një prononcim të shkurtër, nëse mund të afrohesh? Po provoj si do rejda. Okej, perfekt. Se zakonisht qytetarët në Kosovë i pritojnë pak... E kanë pak me siklet, po themi, për para kamerës, e kuptoj. Falë, a mojë mi bo një pytje me që jeni këtu të një borni, qysh ju duket pamja e re, a e keni kuptu mesajin? Jo, mesajin për kuptuot, po një era poshtë është halon se avnua me dhe në misë të të morë me qikë. Në një brokën republikë, jo republikë e thyrë. Qka po në nënkupton me këtë mesajin? Se di, valla, me tregu dretë nuk e di, nuk këm pas në e farë informatë të shtesë. Qëta është sa jela, se ka 2 minuta. Okej, po qysh po njesh në këtë ditë, të rëndësishme për Kosovë? Po, ndihem plotësisht i gëzuar për këtë ditë, që kanë luftu njerëz, e kanë jap jetën për këtë vend, edhe besoj që rinia jonë kanë me e shfrytëzuar maksimum edhe me ditë me që vendin për para. Faleminderit shumë. Faleminderit e për juve.